Unë jam oficer dhe piloti forcat aurore të Amerikës. Kam studiu për 5 vjet edhe mas një 3 vjeç aty kam fituar vendim në kohën pilotin në ushtrik. Çka është zarsh me psuar planin pejt 0 e 5. Të adrenalin për atë punë, adin të vizit, ka që nga tokës, adin të ikë pej brejave. Në pas kry të fort, am po të një man, am po duhet me pas edhe disiplimin. O konë shumë fantazi më full me prezidentin. Va, shumë mirë, o konë, jim knaq. Për basin e fat, e di se o pak ma vjetër për shemë o këtë njërë, po ka ja kam jep dorën, ava këtë ma hek dorën për trupit, njërë i fort është. Unë jem Edmund Smalli, jem 26 për Dallas, Texasit, edhe unë jem oficer dhe piloti forcat aurore të Amerikës. Për punë të mia të qyshtrihet është një program, është ROTC, unë e për fakultetit në Embry-Riddle në Daytona Beach, Florida, e kom studiu për 5 vjetë edhe mas një 3 vjeç aty e kam fituar vendim në kohën pilotin në ushtri për çatë ishit. Për familjen e kena në restorante, ok, kena pas në një mështëri se ka pas planin e vet, e ka 15 vjet, 16 vjet e kam qenë të tenelte dhe për çatë ishit e kam një pak a pak, edhe e kam bledhë dhurat e njeka. Forca arave ka plot, por shumë për çaj kam fluturuar në thirrët A-10 Thunderbolt, apo për shumë ka BM-in Warthog. Mas partin parë në misioni se ka këta plan, ose për shemë odin një mu forcat të tokave, edhe krejtë se më bërë dishka keqë dhe një vynë dishka se të blaku dishka, na njëmë në legë edhe vëqë në thyrën, vynë në që të tani mojnë sa në vynë edhe tani vëqë pritim. Ollë të pej krejta planat se jonë në ushtri, deri ka një për shemë 50 metra përmi tokës, jo ma shumë. A ka adrenalin për shemë me fluturumet, ka shpecit ma dhe... Për këta planë që dhejtë që është ma ka dashme për këta planëve, o puna që jetë të flytru ka që nga tokës, vjenë që jetë të shku shumë ma shpejt. Edhe është ka pletër adrenalin për atë punë, edhe në të vizit ka që nga tokës, edhe në të ikë pej brejave, mes mja hibrit. Na kretë pilotat edhe në që shtuire në Taipei, kretë presionat, edhe zbëdu më thonë në pas kry të fort, am po të një man, am bëdu të me pas edhe disiplimin, fokus edhe kretat asenet për kretë senet të vëgjil, ma shumë njëtë ose ma shumë se senat të mdhaj, se narë ka jetë fletru, nuk mund është me nalë, nuk mund është për shemë me nalë në qash rrugës se me bon problemi. Duhet me ditë senat me bon ose mi e të jetë andorë. O konë shumë fantazi me full me prezidentin. Va, shumë mirë o konë, jem knaqë, jem shku që të, jem kena full mirë për një orë gjysë diçka që ashtu. Të hunë që të e kom këtë i këshirën e deklaratin e Kosovës për mas e lo nërë fil, kam ka spëgu krej qysh o njës, qysh o bonë, edhe puna se ka pas Amerikanë të një mu qysh me në shkrujt, edhe me pa, qështu me sy duket njëtë që ka Amerikës, o konë fantazi me full. Unë të njoftë edhe të i ditë krejt historinë, për basën rëfat, edhe krejtë familjen, krejtë sakrifisat, e se ka pas familja njëtë për Liria edhe Kosovën, edhe më ditë se, adin jem konë një ditë tre herë, ka jem konë vokët të shpia, adem jësharët, edhe krejtë që ashtohan, po mas jem rritë, më nështërshë ndryshë, dhe s'ka mëra menë ka në herë, po më në shku që të edhe më hungjë, më foli, më ditë, adin historien, më po historien live, që shto me sytë mijat, o konë dishka ndryshë, të po shpien, të po vorin, po krejtë që ashtohan, shumë, adin kërnore jem konë për këtë punë. Edhe, adin, për basin rëfat, e di se o pak ma vjetër për shemë o këtë njërë, po ka ja kam jep dorën, këtë të ma hek dorën për trupit, njërë i fort është.